Rritje e taksës së pastrimit për qytetarët. Ky është hapi I radhës që pritet të ndërmerret nga Bashkia e Durrësit, referuar analizave nga specialistët e fushës. Sipas tyre, kjo është e vetmja zgjidhje në kushtet e krijuara për menaxhimin e mbetjeve urbane, kur autoriteti vendor po përballet aktualisht me vështirësi financiare. Por a janë dakord qytetarët me rritjen e taksës për katse? Unë di them këtë që këtu s'ka shtet. Jam dakord për mbeturinët që të hiqin jo në Tiranë, po në drejt shkojnë, vetëm të zhduken. Jeni dakord me rritjen e taksës së pastrimit? Përkundrazi, se taksa turpit jo të rritet. Taksa turpit jo të rritet. Por këto mbeturinat dhe kjo s'më duket e drejtë, sepse është diçka që kupton, nuk na përket neve. Patjetër që buxheti ton do t'i rëndojnë. Jeni dakord me rritjen e taksës së pastrimit? As pak dakord. Zemërimi dhe pakënaqësia e qytetarëve është e dukshme jo vetëm mbi këtë situatë, por mbi mënyrën se si po menaxhohet I gjithë Durrësi, I cili është ndruar I pajetueshëm, sipas banorëve të tij, që kujtojnë me nostalgji qytetin e dikurshëm, që tashmë është betonizuar. Man populli, kurrizi I popullit man, le t'ia fusim sa den. Sa të themi tjetër? O jam burr I vjetër, por të vjen turp, ta shohësh Durrësin sot, e Durrësin para 40 vjeç. Është Durrësin e gjithë Shqipërisë. Keq menaxhimi I mbetjeve urbane është një nga problemet që shoqëroi këtë sezon turistik, por jo I vetmi. Në përditshmëri, qytetarët përballen edhe me probleme të tjera. Banor të një bashkie pa drejtues të zgjedhur nga vetë ata, ndërkohë që nuk ka një reagim as nga opozita e qytetit bregdetar mbi këtë hap që pritet të ndërmerret nga Bashkia e Durrësit.